Gjykata kushtetuese zhvilloi një seancë maraton në lidhje me legjitimitetin e zgjedhjeve vendore 2019 në seancë diskutime dhe parashtrimi argumenteve të palëve ka zgjatur mbi 9 orë dhe në fund gjykata kushtetuese vendos të pezullojë gjykimin për këtë çështje, la të drejtohet Komisionit të Venecias. Në përfundim të seancës, kryebashkia e Shkodrës Voltan Ademi u shpreson që gjykata kushtetuese do të marrë një vendim që do i shërbejë demokracisë, pasi sipas saj themel demokracisë janë shkelmuar me 30 qershor 2019. Unë jam krenare nga ana tjetër që shoqata bashkive ka qenë iniciuese e një kësaj kërkese, duke prezantuar në gjykatë kushtetuese dhe fakti që jemi sot për ta shqyrtuar këtë, është një arritje e madhe, e shumë pritur, në një proces të rëndësishëm që drejtësia duhet të vendosë dhe duhet të vendosë. Ne patëm një seancë goxha të gjatë, unë dua të shpresoj dhe të besoj që gjykata kushtetuese edhe gjatë shqyrtimit, edhe gjatë kërkesave dhe parashtrimeve që patëm në diskutimet sot, të vijoj deri në fund me një vendimarrje e cila pikë së gjithë para së gjitha është do t'i shërbej jo vetëm shoqatës bashkive si një palë interesuar në proces, por mbi të gjitha do t'i shërbej demokracisë në Shqipëri, pluralizmit në Shqipëri, demokracisë vendore dhe pluralizmit në nivelin vendor. Themelet e demokracisë janë shkelmuar me 30 qershor të vitit 2019. Un kam besim dhe dua të shpresoj që sa më shpejt ne të kemi një vendim të gjykatës kushtetuese, e cila do të jap drejtësi kur bëhet fjalë për të drejtat kushtetuese, të drejtat e njerëzit, të drejtat për pluralizëm dhe demokraci, të drejtat për zgjedhje dhe për të zgjedhur dhe për të pasur zgjedhje të drejta, të drejta dhe detyrimet, të drejta kur bëhet fjalë për detyrimet dhe përgjegjësi që institucionet që janë në Shqipëri duhet të respektojnë ligjin dhe parimet kushtetuese. Ndërkohë për avokatin Jordan Daci, lajmi i mirë është se gjykata kushtetuese funksionon. Lajmi i mirë për gjithë shqiptarët është e para që gjykata kushtetuese funksionon, e dyta që çdo tentativë e paligjshme, e pamoralshme, jo politike, që bie ndesh politike në fakt që bien ndesh me vetë qëllimet e vendit tonë për të integruar Bashkimin Evropian, dështoj me sukses për të penguar gjykimin e kësaj çështje. Gjykimi u zhvillua, themi, për sa i përket debatit pjesës kryesore. Tashmë është në të drejtën e gjykatës që ti drejtoj Komisionit Venecias dhe ne mendojmë që duke bërë të parasysh qartësinë dhe shkallën e rëndësisë së pretendimeve që ne ngrejmë, nuk do ketë asnjë devijim ose do ketë krejtësisht vlerësime në favor të kërkesës, pranimit të kërkesës tonë. Palët e përfshirën të çështje, Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, Këshilli i Ministrave, Avokati i Popullit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Partia Bindje Demokratike dhe Voltan Ademi në emër të kryetares së Shoqatës së Bashkive kanë drejt depozitojnë deri me 25 qershor, vetëm nga një pyetje për Komisionin Venecias, më pas gjykata kushtetuese do i drejtohet Komisionit të Venecias me pyetjen e saj dhe pyetjen e palëve për të marrë përgjigjet dhe argumentet e Venecias.